Të dashur televizionistë të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, si ku takuam sërish në emisionin ton Argument, edhe sot kam ftuar avokatin e mirë njohur Napoleon Brau. Do diskutojmë për një problem që ka kohë që zjen në politikën e brendshme në Shqipëri, pas vendimit të marrë nga parlamenti shqiptar me shumicat e votave socialiste për shkarkimin e presidentit Ilir Meta, u thyrë në ndihmë edhe Komisioni i Venecias, e në përfundim të një vendimi apo një sugjerimi që bëri Komisioni i Venecias, u tha që presidenti nuk ka bërë ndonjë shkelje kushtetuese, por a ndikon kjo në shkarkimin e presidentit, a ndikon kjo në Komisionin për shqyrtimin për shkarkimin e presidentit, qa implikimesh ka dhe qa implikimesh mund të ketë në jetën politike shqiptarë. Sot i avokat, mi se erdhët. Mi se djetëm, përsëri. Në 13 tetor, presidenti i cili kishte shpallur një palë zgjedhje, u pa të luante futbol në plazh. Asnjë person nuk mori pjesë në këto zgjedhje imaginare. A kishin këto ishte një qëllim dashamirës i presidentit për demokracinë në Shqipëri, apo e hodhën presidentin më tepër në kraun e luftës politike në favor të opozitës? Presidenti zakonisht, ose përgjithsisht, në çdo shtet, me gjithse përpiqet të jetë plotësisht i pavarur politikisht, është figurë politike. Në çdo shtet përfshirë edhe demokracitë më të konsoliduar siç është Amerika për shkak, sepse derisa zgjedh një forcë politike, ai është figurë politike. Por në Shqipëri është një figurë politike veçanërisht me sfond ekstrem, sepse ishte vjen nga kryetar partie. Vjen nga kryetar partie. Mund të ishte një person tjetër në LSI për shkak që u zot presidenti, më jo kryetar partie, siç ishte zgjedhja e Majdanit për shkak. Po siç ishte Majdani të tjerë nga PS-ja nuk u zgjedh as kryetar partie, por nësa nga krau i djathtë, po thuajse kryetari ose nuk kryetari partisë janë zgjedhur zakonisht. Ka pas raste se presidenti po thuajse në Shqipëri hiq presidentin Majdani, të gjithë janë presidentat e opozitës, me fjalë. Ja, Mojsiu ishte opozitës. Mojsiu ishte opozitës, po ishte konsensus, po me gjithë atë ishte propozuar nga PD-ja, Mojsiu. Dhe ishte në antarësinë e PD-s, po varësi se këndrimi ti që nuk kuptosh nga ishte në përmua, është në presidentat më të ekulibruar dhe më i pa anshëm në gjithë presidentat e Shqipërisë, Mojsiu. Po, nësa Ilir Meta bëri propagandë, i zgjedhur president, bëri fushat në favor të LSI-s, sepse vinte nga LSI-a, ishte kryetar LSI-s. Pra, këtë e kemi ndjekur. Para se zgjidhet. Megjithëse ligjërisht e lejushme moralisht stolonte. Megjithëse kjo u bë edhe me miratimin e qeverisë. Data 13, të futem tek tema juaj, e përcaktuar nga presidenti, unë u thashë këtë studio që në atë kohë, edhe vetë presidenti nuk e beson që do të bëhet. Sepse ata që e zbatojnë këtë datë, nxjerr presidenti, edhe sikur të jetë ligjshme, dhe sikur të jetë plotësisht ligjshme, ata janë, dihet kush është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, forcat politike kanë tani, aktualisht e ka PS-ja, megjithëse kryetarin e ka opozita, e ka PD-ja, po rësi ka shumicën kush e ka PS-ja. Dhe ata që e organizojnë dhe e zbatojnë këtë dekret, po se zbatuar ata që a zgjedhë do ketë. Se nuk bëhet do të zgjedhet pa e shpallë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve datën e zgjedhjeve. Po, ai luftonte gjatë saj kohë, pikërisht për të gënjur sa që nuk janë fare në brendësinë politikës, se edhe vetë natyrisht nuk e besonte që do të bësh kjo datë zgjedhje. Nuk ishte qëndrim korrekt ndryshimi i datës, nuk ishte qëndrim korrekt ndryshimi çfuqizimi i parë, sa e bëri tre dekreta për një palë zgjedhje. Dekreti i parë që u muar qysh të vitin e kaluar dhe i lishëm natyrisht se u thirë gjithë forcat politike, u muar mendimi tyre dhe natyrisht pasi merret mendimi i forcave politike, dy më të mëdhave kryesisht kuptohet, po ai thirë edhe të tjera natyrisht. Dhe u caktua data 30 qershor. Ishte 30 qershor, ishte data e fundit e mundshme sipas, jo sipas kushtetutës, por ligjit të veçantë që është takuar për këtë kohë zgjedhore. Dhe tu s'ka si gjë që nuk shkon ose stonon. Por pas kësaj, e dim të gjithë e kemi ndjekur historinë e kësaj, kur presidenti
me pretendimin për të rregulluar situatën se pas ka pasur informacione që mund të kishte destabilitet në Shqipëri, shfuqizoi datën 30 në mënyrë krejt të papritur pak ditë para datës 30. Dhe pas fuqizimit e lanë disa ditë tjera dhe pasaj dekretoj datën 30 tetor. Pra, është e pa mundur që të ketë një mendim juridik që është kompetencia ti në të tre rastet. Se, dhe si kur të marim që është data e dekretit të ri, është kompetencia ti, po ti këtë dekret që hoqe në datën 30 qeshor, direkt në katë dekretin që në zërën, do të shetë datën 30 tetor. Dhe ligi ngarkonte de facto që presidenti konsultohet, është zakoni kushtetues mbi gjitha në këtë rast, presidenti është detyruar të bisedojë me forcat politike. Nuk zbatoi këtë. Zbatoi vetëm dëshirën e forcës që ishte në opozitë, vetëm. Ata natyrisht se donin këtë datë zgjedhje. Forcat që ishin në opozitë. PD-ja dhe LSI-ja se donin këtë datë 30 dhe luftonin për të mos patur datë 30 qeshor. Qa shori data 30 qeshor? Shori sistem monokratik? Data 30 qeshor është shtetit për pronë bas ligjeve, së pari. Partit flasin, partit ka ndikim të matë në ligjë, po pasi del në ligjë, partit janë detyruar të zbatojnë atë ligjë. Dhe ligjë shqiptare është tillë, kjo data që dekretohet nga presidenti, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, bën gjithë procedurën për të organizuar dhe zbatuar zgjedhje të lira të ndershme. Kjo është detyra, policia organizon mbrojtje në qendra e votit, e të tjesë secili ka detyra të atësi për të realizuar të datë që të caktohet nga presidenti. Por, e tha dhe nërkomtarët në atë kohë, që data e zgjedhjeve është caktuar një herë, dhe është data 30 qeshor, por në qofë se qeveria, se sigurimin e votës së lirë në kuptimin e mos patur dhunë, e për të ruaj dru votusin e kru, qeveria ka, sepse është policia, po që e qeveria dhe policinu, në këtë rast. Së është e ita gjë, po e fusë për. Pra, qeveria këtë detyrë ka, nuk ka ma detyrë tjetër. Bëdhe fushatë si parti, pra partia socialiste dhe partia e Zotit Patosi, bën fushatë, e të satë partit alate të vogla, bën fushat për të fituar zgjedhjet. Kush do fiton të bërë? Natyrisht ishte saktuar, kush do fiton të se? Po s'ke e madhja në anën tjetër, po s'ke partijet demokratike, dhe po s'ke LSI-ja, e cila mund të marrë dhe ajo diçka, natyrisht, kjo ishte një dhurat, dhe një miopi që u bë nga ana e opozitës, me mendimi se nuk do kishte zgjedhje. Nuk e mendoj opozita, që do ndryhin aq fort ndërkombëtarët, sa të thoshin, do shikoj marrëdhënien tuaja me SBA-n, qose nuk do të keni probleme dhune në këtë datë. Në më gjithmonë ndërkombëtarët i druan dhunës. Po kaluan në ekstrem. Ata e thonë, ndërkombëtarët e dinë që në Shqipëri do të thuash më shqeto, më bruto, më brutalqe. Me këtë, në mënyrë më direkte se sa diku tjetër, se mund ndryrin ndërkombëtarët e Gjermanisë dhe Francës. Po s'pret Franca për shembull çfarë ndryrit për këtë. Po Shqipëria di që do pyes. Natyrisht një vogël pyet më shumë se sa një shtet. Po mos ishin ndërkombëtarët e Shqipërisë 10 çfarë do të ndodhte datën 30. Këtë e dim gjithë. Pra, presidenti bëri gabim të tretë. Por ky gabim i presidentit, kalojmë tek ajo që thatë ju, nuk ishte i përmasave kaq të nasat për mendimin tim gjithmonë të shkarkohesh. Ky është mendimi i se këtë mendim e shfaqet edhe dikur. Pra, për mendimin tim, personal thashë atëre, ka shkelje, nësa ose bëll, me një fjalë, nuk, Komisioni Venecias, nuk e soli që ka shkelje asë të rëndë, asë letë, po thoshe te kalimi, që mund të ketë bërë, thashe bile, nuk është, mendojmë që nuk është e tillë, sa për ta shkarkuar atë. Por gjithsesi, ashtu siç e sqaruan dhe bashk, duhet vendimi gjykatës kushtetuese që nuk është. Është parlamenti i pari që me vota të cilësuara do vendos pon ose jon dhe pasaj dhe vendos parlamenti nëse vendos po, se po nëse jo, s'ka pse vetë gjykata kushtetuese, është pasaj gjykata kushtetuese që vëvull përfundimtare për të ndodhur kjo. Kur diskutuam herën tjetër në lidhje me këtë çështje, diskutuam edhe për rolin që mund kishte parlamenti. Domethënë vendimi i komisionit për shkarkimin e presidentit. Edhe pas asaj këshillës që dha Komisioni i Venecias, nuk kam ndonjë ndryshim në opinionin e këtij komisioni apo të Partisë Socialiste
në lidhje me qëndrimin e shkarkimit apo impeachment të presidentit. Është e vërtet që nuk ka një qëndrim që të shpallur që do të bëjmë atë që thash Venecia, por gjithsesi në deklaratat e tyre qoftë kryeministri, qoftë kryetari i partisë, sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste Balla, kanë thënë që ne vlerësojmë mendimin, opinionin e Komisionit të Venecave dhe do të bëjmë gjithë procedurat e mundshme derisa dhe pasaj mendimi i komisionit, dihet nga gjithë opinionin që është një komision në kuvend për të hatuar presidentin. Dhe ky komision do të dalë me konkluzionin e tij, duke marrë parasysh çka bën presidenti dhe çka thon Komisioni i Venecias. Ata do të thonë po ose jo, dhe këtë po ose jo me relacion da kalojnë kuvendit. Me ja dhe Komisioni i Venecias deklaroj që nuk ka shkelje kushtetuse. Me gjitha të, thot Komisioni i Venecias, kjo është i kompetencë e organeve nuk pa i përmënd të dyja veç, për të vlerësuar ka shkelje apo s'ka shkelje. Jo, organet përkatëse që i përkasin një parti e tjetër për arsye politike, mund thot që unë duhet të shkarkojë se nuk e pëlqej. Jo, nuk mund të bëjt do të ata, se dhe si kur... Se shpëndohë të dhe në Amerikë, të shqipë pove për me presidentin Trump. Por në Shqipëri, nështë është me mërë të se këtu në Amerikë presidentin, nështë. Sepse ka dy shkallë, një e vështirë është që të marrë është votat cërësuara, po këtë ndështë adhe kapë, Shqipëria, në këtë moment. Por, është edhe shpenjesa dytë me madhe, në gjukatëm kushtetuse, po tje mund atje, prej fjalë, pra mendimi, nga të pëqatë të themur që mund të arrinë, ose një kota kushatuse nga njërës përbëhet, mund të arrinë në ekstrem dhe mund të thotë po, ati që thotë kuvëndi ishe vërtet dhe drejtë, shkarkohet presidentin e se. Po mendoj që komisioni do të kaloj me një propozim të vakët kuvëndit, dhe kuvëndit do mundohet nësha do të ashtu nga fundi i vitit, ose nga fillimi i vitit tjetër, po mendoj do të amyllin këtë vit, këtë vendimin e kuvëndit, dhe nësha se kalojnë për nuk miratohet të shkarkimi president. E lënë në këtë gjendje që në një moment caktuar për të tregu vëmendje për një moment tjetër, futi presidenti edhe një herë atje dhe njerëzit gazetarët, shtypje etj etj do merren me këtë proces o burra se do shkarkohet presidenti, se gazetarët ata duan front pune. Dhe vetëm në këtë ruan plus Rama tha gjithë madhe. Këtë nuk e vendos Ulta, e vendos komisari për kasa, ka juris të tjerë. Që vajtë bëni. Nuk ka pse jep këtë, sepse dhe vetë Rama ata i ka thënë. Ti është e vështirë të pushohet, të shkarkohet me i fjallë të themi. Por zhë gjëllot, e vështirë, por dhe të vështirë ato njëherë brendë s'prapë. Ate, ku e din që vendimet apo sugjerimet e Komisionit Venecias nuk kanë një vlerë juridike, kanë më tepër vlerë, do më thënë, sëqaruse. Konsultative, anë to. Konsultative. Atër, pse u thirën dhe e quajtën si gjëja më e madhe, po të kishtë thënë Komisioni Venecias shkarkohet, të nesëm në kishin shkarkuar? Jo, përsëri të vazhdojnë të procesi e timor, si që po vazhdojnë, e timor me i fjalë, ho timor nga kuvëndi, jo ho timor penal. Po që e timor, ja, u bëhe qartë, e akuzuan se nuk kishtë e njare, në atë ditë doli përfajsu si shiku të vërdetoj që kishtë një njoftim të tilë. Po të ashtë, këtë njoftim që kishtë presidenti, ne mendojmë se ka kryeministri, pra ka dhe kryeministri. Mendojmë se ka kryetari kuvëndit. Po si intereson dhe kryeministri. A nuk i thiri këta të konsultohesh të zbaton dhe ligjin, pyetja më dhe diletanti e shfarën e drejsi, që ka bërë shkelje aji, është një shkelje dhe që nuk e mullon do të ati që ka bërë shkelje me këto dokra në politikë, në që politikanë e di, nuk është aqë në e vilir me ata dhe aqë pa eksperiencë sa që të veproj dhe të të që unë e bëra sepse do mëra e Shqipërinë. Thiri ministri e përësëm, ka drejta thres presidenti. Thiri kryeministri, vetës vetë kryeministri shtetër pulse, më dhe mund më zvej, po aji nuk thot që e thira sërdi, efektivit. Pra ka e duke mos bëra së një nga këta, bëri atë me i fjalë, bujnë e madhe për të thënë ja. Më dhe për të shërbyrë që vërtet njësë më pjesë, për të ku në përgjiru dhe gjitha ato që sepse gjdo dekret që rëzon presidenti, ne kemë parë kote e fundit, dhe presidenti i rëzon kote ato, i këthejnë kote kuvënd se si rëzon dot, dhe presidenti i këthejnë kote kuvënd, po dhe kuvëndi edhe përnojnë gjithë që për tjetë me gjithë më mund të reflektoj, me gjithë se e shkri president, i a rëzon direkt me i pjasa sa vedhe kuvënd, i këthejnë pra përgjithë. Shumë prej dyre. Po gjithësasi, a i vënd, ja ka besuar pushtetin,
ja ka deleguar pushtetin një forcë të caktuar politike. Presidenti është jashtë logjike në këtë moment që është ashtu. Sepse ai president duhet ishte i shumicës, po ishte me ligjin e parë, më shumë me ligjin e parë, fitoi PS-ja dhe sikur të ishte data e fitimit të, sikur të përkonte data e fitimit të marrjes së parlamentit dhe qeverisë, në të tjetër kohë presidenti, por nuk qëllon gjithmonë, rradh qëllon ashtu një herë katër herë qëllon. Atëherë me siguri që ai president do ishte socialist, sepse 70 vota duheshin. Avokat, pyetja e fundit. A mendonin për opinionin tuaj juridik, a do të ishte mirë që Shqipëria të kishte një president të zgjedhur me votat e popullit, të ngjashëm me atë të Maqedonisë, mendoj unë tani, që jo me kompetencat plota, por as edhe honorifik, si që është aktualisht. Po, efektivisht, nuk është sistemi, me i fjalë mënyra dhe sistemi që caktohet në një vend për zgjedhjen e presidentit, ai që përcakton demokracinë për mua. Mund të jetë në Shqipëri edhe republikë që mund ta kthesh republikë presidenciale, por ne kemi vuajtur nga njëshi. Shqipëria në historinë e saj ka vuajtur nga njëshi. Ka vuajtur nga për Ismail Qemalin SP, për mund, sepse zërëse ishte shtet, me i fjalë, shtet zërëse pa funksionet amëm. Filloj që nga Zogu, as nuk e që ka në veri, dhe këta më pas, gjithmonë janë kritikuar për diktatorizm, por në bastë epokave, se të thuash ka, i këpaj me diktatorishe Berisha, ka e këpërasysh demokraci, ose të thuash ka Rama, ka e këpërasysh duke krasuar në epokën që jeton, në demokraci. Jo, nuk mund të krasuar, zbët do të shëjt krasimi me atë që të kose në veri, natyrisht. Por, këto shënja të tyre që vendoset njëshi, Shqipërinë e ka dëmtuar në një kuptim. Po një kryeministër njëshi në fund do heqë shpejt. Në fund një parti e heqë shpejt. Po ja president heqë sa nuk është e lehtë. Kryeministër heqë. Mjafton. Po pse po duhet ai jo opozita Ramës se heqë dot. Nuk po diskutohet ai shumica. Po president dhe shumica se heqë dot. Pra ka një dallim, po pasi e vë presidentin është tepër e vështirë për ta hequr. Po sa të bëjnojnë gafë, të ali me gafë e heqë ato, po gafë një politikan, aq fapta, së nuk mund të... Jo, një presidenti... Një kryeminist heqë të lesme. Si ekziston ligji në Shqipëri, unë nuk e kam të fort qartë, për shkarkimin e presidentit. Shkarkohet presidenti kur bën shkelje të rënda kushtetuse, baza e shkarkimit të presidentit, nuk po themi ato vdese, jep do heqë... Po mirë, ato janë normali. Baza, me një fjalë, pika numër një e shkarkimit presidentit dhe më kryesore dhe pothuaj se e vetëmja që ka mundësi që të shkarkohet, është shkelja e rëndë e kushtetutës. Por, kushtetuta vetë, dieta, që nuk mund të saktoj, nuk është kod penale që mund të saktoj dhe rastet, kjo ose kod civil që ka të djetër, qindra nene. Kushtetut të thotë, shkelja e rëndë. Kush që a shkelja të rëndë? I saktoj në organi kompetent, shtetëror në këtë rast, kush është në këtë i pari? Është kuvendi i pari. Sëpësa i diskutonin... Duhet i këtë caktuar para prakisht, nuk më t'i caktuar a posteriori. Jo, nuk e caktuar dhe para prakisht se aji që bën ligjin është kuvëndi. Po pra. Po, ligjin, kushtetuta, se kushtetuta do vendose ta. Po. Kushtetuta nuk është në asë vënd të botës aq me paragraf si që është një ligjin veçan tjetër, ligjin për pyeta, ligjin për buqësina, ligjin për arsimin e tjerë që mund të këtë spesifikime. Kushtetuta je parimet, është ligjin ligjeve. Po mirë pra, ligje, kushtetuta thot, për shkelje të rënda të kushtetutës shkarkot. Shkarkot nga kuvëndi, po, njëra... Po, kush janë shkelje të rënda të kushtetutës? Është në vlerësimin e kuvëndi, dherë sa thot, shkarkot për shkelje të rënda nga kuvëndi... Po, është më tjetë, po, është më tjetë një akt pratije kontare... E ka si të tjetër, e ka si të tjetër, se veç kuvëndit, po, është dhe gjukata kushtetuse. Pra ka dy sita të mundshme, por nuk me ndohet një Shqipëri, por nuk ka ndohet kur Shqipëri e dërë i sot, edhe në kohën më të ashtu, që një forës politike të këtë 94 vota. Është e vështirë ta mendosh që do lodhi bile, që të këtë 94 vota një forës politike, që të e shkarkon. Po dhe si kur t'i këtë, në qëpë se e shkarkon kotë, këtë president është një organ i pavarur që e vlerëson, nuk qëndron, jo 94, po 120 votojnë që dikë, pa i si qëndron. Pra ka një, dhe në këtë rast kushtetuta është normale. Pra në çdo vend botës kështu është, sakton parimet dhe ai që e zbaton këto parime vendos po jo, po mbi këtë është gjykata kushtetuese. Pra ka zënë drejt kushtetutës. Në pikpamjen politike tashmë jo juridike. A do të ishte në interes qeverisë të shkarkonte Ilir Medën? Apo të kryeministit Rama? Sepse do të kishim
një kundështar më të ashpër ndaj qeverisë. Ky është ndimi im. A është në interes të Partisë Socialiste të shkatë? Po të jetë që Edi Rama, ose Kryeministri Shqipërisë aktual, dhe e kishte të mundur ta hikte një person si Ilir Meta, nuk ka pse të zitë, dhe mos të quhesh me i fjalë shkelje, kjo që heqja, ti ishte kompetencë ti direkt me i fjalë, a i s'ka pse mos ta heqë, se dihet do zgjidhesh një president i ri, e cilë do zgjithë, mund mos ta merrte nga partia e tij, dhe mund ta merrte nga partia e tij, mund ta merrte nga partia se s'e dallon ligji, por natyrisht nuk do të ishte kaq kundërshtar i tij sa ç'është ky, de facto. Ky që është kundërshtar sot, nesër unë dhe çdo njerëz që po se shqiptar po thua se të gjithë politikanën. Të gjithë dinë që nesër Ilir Meta mund të futet prapë koalicion me Ramën. Nesër do të jetë kur të mbarojë presidenti, kthehet prapë e zëm në mënyrë hipotetike të kthehet prapë kryetari i LSI-së. I intereson Rama ka 69 vota, ka edhe 10 Meta, Meta thotë po vetëm me Ramën, se po vetëm me Berishë, me Berishës vetëm do të shafë një urtë, vetëm siç vajti herën e kaluar me është që dieta pazarët politike që bëhen nërmjet forësave politike, quhen pazare në kuptimin popullor, por është normalitet në kuptimin e politikanëve. Politikani shkon, është interesi ekziston kudo. Futu dhe politikën që është krye kulmi i shfaqjes së interesit. Por koltukun të gjithë bëjnë luftë, atë pra të bëhet lufta politike, për koltukun. Avokat, edhe pyetja e fundit. Ju e keni shprehur edhe herën tjetër, por unë kërkoj një mendim më të shkoqur dhe më artikuluar në këtë rast. A mund të shkarkohet, a do të shkarkohet Ilir Meta? A mund të shkarkohet e shpytja parë dhe a do të shkarkohet Partia Socialiste? Ilir Meta në këtë rast nuk shkarkohet dot. Në këto kushte që është, nuk e shkarkohet dot. Gjithsesi, sa do të mundohet që të krijoj iqkla dhe mendime tjera, Ilir Meta shkela pak ligjin sa që ato shkelje mos të quhen shkaqe për ta shkarkuar. Megjithatë, në kushte normale është kështu, po parlamenti e zëm siguron 94 vota, që mendoj e ka të lehtë, ja sikur në mënyrë ndaj kundër mendimit tim dhe dëshirës time, se nuk e dëshiroj kur që të ketë shkarkim presidenti. Se po të kishim shkarkim presidenti, do kishim një parlament, pa gjykatë kushtetuese, pa president, me gjithë pushtetin lokal dhe me gjithë parlamentin një qeveri, një parti. Këto tjera jam dakord, po pa president ka pasur gjithmonë, plot herë Shqipëria ka qenë me president dhe parti me të trija. Po. Para kone Berishës, kryeministër, jo, në rregull, po puna është pa, është puna pa, sepse do shkarkoj presidentin Meta. Jo, nuk dosha s'më kuptuat. Në kohën e Berishës, si i takon me një parti. Meksi, pra, nuk është rafa. Për një periudhë kohë, nuk po flas për në vazhdimsi. Të zemë u shkarkuan nesër, po, presidenti Meta. Gjykata kushtetuese do të trajtojë edhe deri në 2021. Okej? Okay? Ky vazhdo president derisa do të ndodhë gjykata kushtetuese, nuk është dot. Nuk ai dot parlamenti ato derisa do të ndodhë gjykata kushtetuese. Po spati gjykatë kushtetuese, nuk ka shkarkim presidenti. Po mirë, atyre Meta nuk deklaron përfaqësuesin e vet gjykatë kushtetuese. Jo, ka një të drejtë. Nuk pyet gjykata kushtetuese ç'sot presidenti. Në rregull, po presidenti duhet të zgjedh sipas ligjit aktual një nga anëtarët e gjykatës kushtetuese apo e kam gabim. Në rast se presidenti nuk e ushtron të drejtën që të zgjedh një nga anëtarët e gjykatës kushtetuese që ju thoni, atëherë ligji ka caktuar brenda 10 ditëve, vjet ai pari në listë që ka dërguar organi kompetent aty, është i quhet të zgjedh. Kështu që e ka eliminuar këtë. Këto pikat e ligje, duke menduar jo politikë, jo politikë shqiptare, po dhe politikë motore mundonin këto ngërçe. Atëre për te i ka zgjidhur vetë ligji. Do s'do presidenti në këto shumë që i dërgojnë zgjedhat të këndot, të tërpuna. Po, në atë që zgjedh, po s'deshi për asnjë ligje ka zgjidhur kushkon. Si që është edhe për kuvendin. Avokat, ju faleminderit për analizën edhe këti problemi që ka kaq kohë që po vlon në jetën politike shqiptare dhe nuk po merë një rrugë të qartë. Miru të akofshim pra në emisionet të tjera. Faleminderit juve.